Një gjuha më e vjetër në botë, një udhëtim për tej kohës. Dy fëmijët e njerëzimit kanë folur gjuhë të ndryshme prej kohësh të largëta, por cila është gjuha më e vjetër në botë? 3. Në këtë video, do të zhytemi në botën e lashtësisë së gjuhëve, duke kërkuar për këtë gjuhë misterioze. 4. Historia e gjuhës njerëzore shtrihet mijëra vjet në të kaluarën, por identifikimi i gjuhës më të vjetër është sfidë e vështirë. 5. Shumica e gjuhëve të hershme kanë lënë pak ose as pak gjurm, bëjnë të vështirë të gjurmohet origjina e tyre. 6. Është rëndësishme të theksojmë se gjuha më e vjetër nuk do të thotë domosdoshmërisht gjuha më e mirë ose më e zhvilluar. 7. Gjithashtu, gjuhët kanë tendencën për të ndryshuar dhe evoluar me kalimin e kohës. 8. Duhet të marrim parasysh se historia e gjuhëve është një fushë e ndërlikuar dhe e pasur me mister. 9. Këto gjuhë të lashta kanë krijuar themelet për gjuhët që flasim sot. 10. Për shembull, gjuha e lashtë e Sumerit, e folur në Mesopotamin rreth 3000 vjet para Krishtit, është e njohur si një nga gjuhët më të hershme me shkrim. 11. Por, kjo nuk do të thotë se Sumerian është gjuha më e vjetër, ka shumë gjuhë të tjera që janë më të vjetra, por që nuk kanë mbetur gjurmë të shkrimit. 12. Një tjetër gjuhë e lashtë është gjuha e Huritëve, e folur në Anadolin, Turqi sot, rreth 2000 vjet para Krishtit. 13. Gjuha e lashtë e Egjiptit, e folur nga faraonët e lashtë, është gjithashtu një kandidat për gjuhën më të vjetër. 14. Gjuha e lashtë e proto-indo-evropiane, e folur nga populli i lashtë indo-evropian, është tjetër gjuhë e lashtë. 15. Ajo është pararendëse e shumë gjuhëve që fliten sot, duke përfshirë anglishtën, gjermanishtën, rusishtën dhe shumë gjuhë të tjera. 16. Ndërsa gjuha e sanskritisët, e folur në Indi rreth 1500 vjet para Krishtit, është ndër gjuhët më të hershme të njohura me shkrim. 17. Megjithatë, gjuha më e vjetër në botë mbetet ende një enigmë. 18. Shkencëtarët janë ende në kërkim të kësaj gjuhe dhe kanë bërë disa hipoteza interesante. 19. Një prej tyre është gjuha e lashtë e afroasiatikëve, e folur nga popujt e lashtë të Afrikës Veriore dhe lindjes së mesme. 20. Gjuha e lashtë e afroasiatikëve ka lënë gjurmë në shumë gjuhë të sotme, duke përfshirë arabishtën, hebraishtën dhe egjiptianen e lashtë. 21. Përkundër gjithë këtyre hipotezave, ende nuk ka një përgjigje të sigurt për pyetjen: cila është gjuha më e vjetër në botë? 22. Ndoshta gjuha më e vjetër është ajo që përdori nga njerëzit e parë, por kjo mbetet një mister i pasgjitur. 23. Është e mundur që gjuha më e vjetër në botë të mos jetë asnjë nga ato që përmendëm. 24. Kjo është pikërisht magjia e studimit të gjuhëve, fakti që ato janë gjithmonë duke u ndryshuar dhe evoluar. 25. Gjuha më e vjetër në botë mund të jetë një gjuhë e humbur, e cila nuk është më e folur. 26. Ajo mund të jetë gjuha e një populli të lashtë që tashmë ka zhdukur. 27. Ose, gjuha më e vjetër mund të jetë ajo që flitej nga një grup i vogël njerëzish në një zonë të izoluar të botës. 28. Në fund të fundit, gjuha më e vjetër në botë është më shumë se thjesht një fakt historik. 29. Ajo është një dëshmi e fuqishme për aftësinë tonë për të komunikuar dhe për të ndarë ide, duke na lidhur me të kaluarën tonë të largët. 30. Vendon se nuk mund të dimë me siguri cila është gjuha më e vjetër, mund të vazhdojmë së paku të mësojmë dhe të vlerësojmë gjuhët që flasim sot. 31. Në fund të fundit, çdo gjuhë, e lashtë apo moderne, ka historinë e saj të veçantë dhe vlerën e saj unike. 32. Studimi i gjuhëve është një mënyrë për të kuptuar më mirë njerëzit dhe kulturat që i kanë folur ato. 33. Pasi të kuptojmë se çfarë do të thotë të flasësh një gjuhë, mund të fillojmë të vlerësojmë më shumë diversitetin dhe pasurinë e gjuhëve të botës. 34. Ne mund të kuptojmë se çdo gjuhë ka vlerën e saj, pa marrë parasysh sa e vjetër është ajo. 35. Kështu që, edhe pse nuk e dimë me siguri cila është gjuha më e vjetër në botë, mund të vazhdojmë të kërkojmë, të mësojmë dhe të mrekullohemi nga pasuria e gjuhëve. 36. Dhe kush e di, ndoshta një ditë do të gjejmë përgjigjen për pyetjen që na ka intriguar kaq shumë. 37. Por deri atëherë, le të vazhdojmë të flasim, të lexojmë dhe të shkruajmë, duke u mrekulluar nga magjia e gjuhës. 38. Le të kujtojmë se gjuha është më shumë se thjesht një mjet për të komunikuar. Ajo është një pasqyrë e historisë sonë, kulturës sonë dhe identitetit tonë. 39. Dhe pavarësisht se cila është gjuha më e vjetër në botë, të gjitha gjuhët kanë vlerën e tyre. 40. Përfundimisht, nuk është sa vjet ka një gjuhë, por se çfarë tregon ajo për ne si njerëz, që është më e rëndësishme.